40 plumi ka lindur në malin e Rencit në Lezhë, më 28 gusht 1924. Më 1931 kreu kolegjin Franceska në Shkodër. Pas kolegjit ka studuar në liceun Ilirikum, të cilin e përfundoi në vitin 1942. Gjatë viteve 1943-1944 ka shkruar artikuj të shumtë në revistën Hylli i Dritës. Më 1946, kur ishte në moshën 22 vjeçare, e arrestojnë dhe dënohet me 3 vjet burg. Në 1949 lirohet nga burgu dhe vendoset në kuvendin e Arrës së Madhe në Shkodër. Në këtë kuvend qëndroi prej vitit 1949 deri në vitin 1958. Më 1956 shugurohet me shar dhe shërbeu për 12 vjet në shosht të Dugagjinit. Me mbylljen e kishave e arrestojnë përsëri dhe dënohet me 25 vjet heqje lirie, të cilat i vuajti në përburgjet e Shkodrës, Spaqit, Ballshit, Zejmenit e tjerë. Me 11 prill të vitit 1989, Padër Zefi u lirua nga burgu. Në 25 dhjetor 1990, celebroi meshën e parë në kishën e Shnanot në Tiranë. Me ardhin e demokracisë, Padër Zefi filloi të votoi në revistën franciskane Hylli i Dritës. Zef Plumi ka votuar librat Rno për me tregue, Franceskan të mlaj, antipoezi për shekullin e 20, si që thonim dje, pra 1000 vjetve, frati i pashalarve Bushatli të Shkodrës, dhe në 2006, Padër Zefi është vlerësuar me dekoratën e lartë nderi i kombit.